Venë jetë, sërvëllogë jetë, aty ku ke lindë, që aja pasoni e modha është. I kanë fshirë shpjeti në shku ketë, familjarisht në shku ketë në Gjermani. Që sholla është ta me imbet pak dheje me, ose shumë në shku, shumë. Përshëndetje shikues të gazetës Demos. Këtë herë, dekada e migrimit ka udhëtuar për në komunën e Fushë-Kosovës, përkatësisht në fshatin Harilaq. Në lidhje me veçantitë e këtij fshati, do të njiheni së bashku me historinë në vazhdim. Fshati Harilaq, si vend është kogja i vjetër e me histori, i veçuar edhe për pozitën e përshtatshme gjeografike. Po në këtë vend, është një monument i cili njihet si kalaja e Harilaqit. Ku nga këtu, shihen disa fshatra e dy qytete, si që janë Fushë-Kosova dhe Lipjani me fshatrat për rreth. Madje, nga kjo pikë, shihen edhe fluturimet e aeroplaneve nga aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari. Mirë po, a është edhe ky një ndër fshatrat e shumë në Kosovë që po zbrazen. Do ta shohim në vazhdim. Allahu moj, men shumë mirë që shumë humbra pa me të një mo për infrastrukturë, shpijet e liga. Po ka po në gjallet, vëlla ka pos. Jenë konë ma punëtor, me në të interesum. I mi shku në shkullu të në Slatin, kom 4 km. Këm kry shkullu në Slatin, 4 km. Bëlloj, dherë, si këm morë, vrap për shpijet, dhe këna po shpijet e nalë, dhe në Slatin, po në olis. E, atëra konë ma shtirë, me, e s'kishë më lojë, shka me veshë, shka me mbothe. Po shë zotën, ujë kom në bëjshin. E, i lidhshmi vesht me dëshamije në këndë grave, se s'kemi pasat, dhe dikur vëni më rrën, dhe fara kaculeta, ishteshmi në kry. E zëra kon, atë gjendja, shtira kon, tash alloj, pa kanë kushte, po pak ma pritesa, ma pak pa mësujnë, po më duke, mëna që aqysh ka mësu, atëherë, ma të interesu një në kona tëre. Tash ka në zonë që në është glas dyta në parën, në tretën, në katërën, ale nuk e di se po në dyja dyja, po që të në shkullë në tërë, i kumë po të në zonë, sa ma ka interesu, valo, nuk di ke, sa pojnë me vetë diska për matematikë, këtë thjeshtë nuk di ke me të regu. Banori i këti fshati, thëtë se dikur kishte më pak popullsi, ndërsa tash janë shtuar, mirë po ka edhe plot raste që po migrojnë jashtë Kosovës. Ka posë ma shumë njerës. Po, shku në Gjermoni se tash kom jenë shtu, kom ma shumë, se atëherë, so i menë në me paka kom shoti. Po, shku në Gjermoni, jenë thotë, një 70 shpija dhe shpija, këtë thotë jenë pa gjinë. E qështë. Dikur edhe vetë kishte qenë në mërgjim. Mirë po të njëjten nuk u a dëshiroj edhe fëmijëve të ti. E për shkej për rritë aje, për dalë që dhe që aty është në dojnë të fëmijëve që aty e janë, e për rritë që aty për dalë për marë ajer pak, e që është për dalë ka pak, për jetë, më hajnë me jetë pak, për jetë pak, për dalë në pasër. E fëmija tua janë jashta këtu jetojnë? Fëmija me janë tretë këtu, tretë jemi kam tretën këtu. Një qike kam jashtë Gjermani, edhe vetë jemi konë matë në Gjermani. Im shku në gjatë të nëmë, në denë 76-ën, të ne jemi hinqë të në matizera. Valohi, edhe nuk kanë ndarë që ashtë asë nuk shenë vjetëdhish, edhe nuk jemi konë për me shku hiqë. Asë nuk jemi sëtë, më më lukë kështë di sa të i bënë shkoj. Se venë jetë është madhe madhe. Venë jetë, sërvëllogë jetë, aty ku ke lindë, që aja pasonije madhe është, që aty me mërnu jetë. Në fund, a i ka edhe një mesaj për të rinjë që po migrojnë drejt vendeve të Evropës. Po ju kështë thonë, Allah, te i për përshkujnë, shumë përshkujnë. Po shumë, për qëllin shpijat, këmë dëme që t'jënë të rëthënik, i kanë qëllin shpijat i në shku ketë, familjarisht në shku ketë në Gjermani. Aty, shumë përshkujnë, pa asop në shku. Që sholla është ta me imbet pak dheje, në janë se shumë në shku, shumë, katastrofë. Venin tonë me lëshu, pa atëherë valoje në konkurset e ligas, kemi pa qore pa shku, po jemi këthy, kemi nejt para, pa familja atje, e vetë kemi pregadit, e vetë kemi loa, vetë kemi pregadit me hongër, e akon atëherë ma, tash përshkujnë, tash kalaj me shku, me familje, me krejtë, po
po shkojnë pa lidhje. Shumë janë shkuar tyben i kanë kushtet me shku, po shkojnë. Faleminderit shumë aq. Ky ishte Hari Laçi, një ndër fshatrat që dekada e migrimit ka vizituar. Ne jemi të hapur për propozimet tuaja për vendbanimet që fenomeni i migrimit është rritur dukshëm.